Lideri i opozitës Luizin Basha ka bërë përgjegjës së rivalin politik Edi Rama për mungesën e një zgjidhje për krizën politike ku ndodhet vendi. Në një konferencë për shtyp Basha ka sqaruar se Partia Demokratike është e gatshme të dialogojë për arritjen e një marrëveshje, e këto u ka bërë të qartë edhe partnerëve ndërkombëtar, por sipas tij dialogu refuzohet nga majoranca. Vizita do të ketë shumë, jo vetëm shtator, do të ketë dhe ngushtë vizita të faktorit ndërkombëtar, por si që thash, deri më sot pengesa e vetme për ta zgjidhur këtë krizë të thellë politike, kushtetuese, institucionale, me pasoja të rënda për sigurinë dhe stabilitetin e Shqipërisë dhe mëtej, është refuzimi i Edi Ramës. Por ndërsa ka bërë përgjegjës kryeministri Rama për dështimin e dialogut, Basha ka sqaruar se opozita nuk tërhiqet nga qëndrimi i saj për kushtet që duhet garantojnë arritjen e një marrëveshje. Zgjedhje të lira të ndershme me një qeveri tranzitore pa Edi Ramën kryeministër në një ditë me zgjedhje kushtetuese vendore. Akuzat më të forta Basha i ka adresuar ndaj majorancës për marrjen e bashkive të djathta duke paralajmëruar për krijimin e precedenteve të rrezikshëm. Nëse shkon dhe futet në bashkinë që nuk e ka fituar sepse s'ka pasur zgjedhje me dhunë, kush do ta pengoj popullin nëse të futet në tjetër mënyrë në kryeministri apo në ministri, apo në drejtorinë e rrugëve, apo në drejtorinë e përgjithshme të hipotekave, apo në drejtorinë e kthimit të pronave, apo në drejtorinë e tatim taksave, apo në drejtorinë e doganave. Dhuna shtetërore është përshkallëzimi më i rrezikshëm në këto 6 vite dhe kapja me dhunë e pushtetit vendor është një precedent që hedh në erë çdo shtyllë të mbetur të bashkëtesës paqësore politike në vend. Por për te krizës, dalja para medjave, kryetarit Partisë Demokratike Basha ka pasur një qëllim, keq qeverisjen e vendit. Hajduti nuk ka shkuar në pushim. Hajdutria vazhdon. Basha ka përshëndetur vendimin e presidentit të Republikës për të mos dekretuar koncesionet e rrugëve, të cilat sipas tij kanë rritur artificialisht kostot. Natyrisht që përshëndes kthimin e këtij ligji korruptiv nga presidenti i Republikës, rritja faktike e kostos është afro 150 milion euro, pra tre fish. Ky është kickback i Milot Baldrin, përfitimi që do të ndaj Edi Rama me oligarkun. E njëjta skem korruptive sipas Bashës është përdorur edhe në Tiranë, ku për 600 metra bulevard nga sheshi Skënderbej tek stacioni i trenit, firma Fusha ka marrë 6 milion euro, edhe pse kostoja nuk shkon më shumë se 1 milion euro.